أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. صدق الله العظيم. فلذلك تقبل الله سبحانه وتعالى زاد تجسيس صلوات تذكر شنديس تذكر زمرتا كوشن محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلتي شوكتتي ذتجث أتاتي أنديك إلى ركنتي ديري نتيتا بجكين وزت داش مسلمان الله سبحانه وتعالى فدن يا نور. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Edhe të thotë, shtëpia apo xhamia parë ndërtuar për njerëz është ajo që u ndërtua në Mekke, pra në Mekke e dobishme u dhërëfjes për mbar njerëzimin. Ati ka shenjat e qarta, vendi Ibrahimit dhe kushtinat e aja është i sigurt. Pra e parë të faqore në basë të jetët në ftyrën e tokës e ndërtuar për njerëzit është qapja. Ibrahim a.s. ishte ai i cili ngriti themelët e qapës. Pa thoni Allah subhanahu wa ta'ala, ma është ndërtuar, e ngritë për njerëzit do të thotë se edhe para Ibrahim a.s. ka pas njerëz. Pra Ibrahim a.s. vetëm i ka vazhdu themelët e qapës. Pra ka ngritë qapën, atë ke ka urdhëruar Allah subhanahu wa ta'ala. Transmetohet në disa hadithe se kjo pja është dërduar para gjamis Aksa 40 vite. Dhe thotë se orë me mbëllëna Ibrahim a.s. Disa të nëse i parë që e ka dërduar është Ibrahim a.s. Disa thonë ku a orë në bejtën në hëngje batë të tufan, a shëpia parë që u vizitu mas tufanit, mas shkatrimit të kohëtë të nuhit a.s. Disa thonë ku a orë në bejtën bëllëna në vajtëm a.s. Fidak, Adim a.s. e ka ndërtu prova është i parë që e ka ndërtu kësë shëpinë të tjavë. Por të janë thonje të djetarëve, po nga jetë nga shëtjarës Ibrahim a.s. i ka ngrit themelet e qabës në Mekke. Dhe në këtë jetë Allah të rathot, fini a jetë në bëjinat, ati ka shenja të qarta. Cërë janë të shenja të qarta, të dukshme që shihën, me kamë Ibrahim, vejtë Ibrahimit a.s. Dhe me thonë, gjurëmët e Ibrahimit a.s. apo gurit të cilën, kër e ka ndërtu Ibrahim a.s. qabën, Gjibril a.s. ja puni një gurit për gjennetit, të këtë cilë, apo mbi të cilën guri hip Ibrahim a.s. dhe u ngritë këtë përpjek për me vazhdu ndërtimin e qabës. Kjo është më rekudhija ka dhe Allah të ala Ibrahim a.s. Dhe ati është ofër qabës pra me kompë Ibrahim, gjurët Ibrahim a.s. Kompë i kanu, shenjët e kompët Ibrahim a.s. shifën të e guri ofër qabës. Wa me ndëkhëllë mu kane amina dhe kushin të të dhe njështë i sigur. Pra kushin e qabën, mrejnë, ndërtejsin e qabës, kushin ati mrejnë, është i sigur. Dhe me thonë nëse, në bitë do të praktikohet në bitja, për shemë nëse t'i kush ka qenë islam dhe ka dalë për islamit, atë ati personë që i pëtë kuatë 3 ditë më uksin islam, nëse nuk fejtë në bitën. Apo i cili ka bon sinon, i martuar i cili ka bon sinon, si pas një të islam do të mbitën. Po nëse një për këti persona i him rejta në qabë, në ndërtejsin e qabës, është i sigur, basa jetë. Do të thotë nuk guzon asë kushtë ti ta mërën me full dhe ta nëzirë jashtë në mbitën. Por, djetarë ka nuk disa regullat, disa kushtë që nësa i him rejta, është i sigur si pas a jetë. Por, asë nuk jabë me hongër, asë me pi, asë kushtë. Deri sa, ose të desës atë, ose të darët të dërzohet. Pra në basa jetit, me ndahële u pjane në amina kushinët të është i sigur. Pra është i sigur nga shërë e keqe dhe nuk gëzën asë kushit
të dëmtojnë apo të bëjnë një të keqe. Pagime nga qytet është i bekuar, ka vjetë të madhe, është qyteti më i dashur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Mekja. Pejgamberi alaihi wasallam kur boni shpërnguljen prej Mekës në Medinë, pasi që të prej Mekës u kthin në anën e Mekës e shikoi dhe tha: "Wallahi, innaki la khayru abdillah, qad wallahi, ti je toka më mirë te Allah subhanahu wa ta'ala. Wa habbu abdillah ila Allah, dhe toka më dashur te Allahu, walau la an yukhrijtu minka ma kharaj." Sikur mos të më ndjeshin botë të jetë, unë nuk isha dalë për të jenë asë njëha. Pra, kjo një është vendi, Mekja është qyteti më i dashur, më i mirë, te Allah subhanahu wa ta'ala, dhe është qyteti i dashur Muhammed sallallahu alaihi wasallam, është vendia e tij, është vendi ku ka zbritur Kurani, ka filluar shkollja e Kuranit e kështu me radhë. Dhe ky vend, mbas gjitha këto mira që i ka, të vlera të mëdha që i ka, është i bekuar dhe namazet në këtë vend ka shpërbim të madh ndaj vendeve tjera. Po falja namazit në një vend të tjetër dhe falja namazit në Mekë nuk e kanë njëjtën vlerë, domethënë njëjtë shpërbim nuk i kanë. Sepse namazi në Kabe ka vende namazet e tjerave më shumë se 100.000 herë. Po do të thotë 100.000 herë më mirë është të falë namaz në Kabe apo në Mekë se sa jashtë Kabes. Shumë të jetë në basë hadithë të pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Po këtë vend dhe të shumë se është i bekuar, shturën dhe shpërbimet ma shumë. Nësë falje nga mozit për shembu, agjerimi, sadakaja, dhe moshja, dhe gjitha vjekot mire tjere të i bën një rio, nëse i bën të kjabja, në harem, vendin e kjabës, vëthin e kjabës, shpërbimet janë më të loja se sa kër i bën një musliman në vendet tjera. Dhe në pas gjitha këtire të mirave, Allah të ala, për me vërësu edhe më shumë, i dha merita më shumë kjabës, e ka po që një nga 5 shtimet të islamit pa tjetër të kryin në këtë vend. Pra namazë mund të falësh kudo, agjerimi mund të bësh kudo, agjerimi në Ramazan, zekati një ku je nëse i pasur e jenë. Kurse haqin Allah të ala ka po obligim, e ka po pa tjetër të kryet në këtë vend, në Mekë. Nuk mund me kry haqin të dikon tjetër. Sepse një prej kushtëve të haqit është që ajtë të kryet, një prej kushtëve të haqit është Arafati. Për nga mele ka i së në fëtë të haqë o Arafë, haqë është Arafat, Arafati është Mekke. Nuk është një kënë në Evropë, nuk është një kënë tjetër, është në Mekke. E për këtë Allah të alë e boni një prej nga 500 dhe islamit të kryet në Kabe, ajo është haqë. Vizita e Kabës ku të gjithë musliman kthehen në drejtim të sajnë. Në gjithë musliman për farbi namazin kthejnë në drejtim të Kabës. E Allah të ala ka mund që një për përshkjit të islam pra të kryet në këtë vend në Kabë, në ajo është haqë. Të është masimi afër ditëve të haqë, edhe një për 2-3 filon në muaj dhe dhe ditët e haqë, ku me miliona musliman shumë të rëpikët i batet, këtë adhërim, këtë shkim të islamit, dhe është në një pra të formi të shka lidhe me haqin, pëse shkot në haq, që kanë që një një shkuarës në haq, e shumë në ra. Allah të alë të në Kur'an, vëri lehi ala në nësi hijgju i bejti me njës të taha i dhe i nëse pila. Për hirë dhe Allah, vizita shëpijës, pra a kjabës, është obligim për a që ka mundësi për të mërë këtë udhëtim, pra këtë rukë, me shkut dhe i në kjabë. Me këtë ajet, u po obligim haqin në vitin e 9 të hijrejt. Pas i që është përmur për nga meja dhe i selam prej Mekës në Medine, në vitin e 9 të hijrejtit, u po obligim haqin me këtë ajet. Pra për hirë të Allah, vizita e shëpijës e kjabës, është obligim për a që ka mundësi për të mërë këtë udhëtim. Të shpetun të jabu mërë i rëdhja Allah në mëse për nga mesë sallallahu alaihi wa sallam të thonë e juhën nësë, për të faradë Allah alaikum në haqë e fe haqëju. O një njerës, vërtejtë Allah va ka po obligim ju me haqën për ndaj kryen. Ju që këni mësi, të jë përzoni kushtët, kryeni këtë obligim, sa është shkrinë në islami. Për nga mesë a lejë sallam të të punjën islam ala thamësin, islami është gritëm për 5 shkrinë. Dëshmija, falja namazit, agjerimi Ramazanit, dhënia e zekatit dhe haxhi. Shtrita e pesë islam të është haxhi, ku shka mundësi ta krije, e ka obligim ta krije. Sepse është farz, është obligim, urdhër nga Allah subhanahu wa ta'ala.
Fjala haq, në aspektin të osër do të thot el qasr, synim, më mësin të shkan, në gjuhën arabe, fjala haq, në aspektin të osër do të thot më mësin të shkan. Kurse, shëran dhe djetarët e islamit, është qasru l'kabet i li edari e amali mëksusa, synimi ose qëllimi i qabës për të grier, apo për të zbatuar disa vepra të veçanta. Pa qëllimi për të vizituar në të vend, madhështor është i shenjë dhe i madhërueshëm i urdhëruar nga Allahu për atë që ka mundësi. Pa nuk është një vepër, një punë që njeri është i lirë, nëse do të krijë, nëse do nuk e krijë. Jo, është urdhër për ata që kanë mundësi, që kanë pasuri një pjesë të pasurisë për të arritur deri në haxh. El haxhu ahad arkan al-islam al-khams. Pra tham haxhi është një nga peshqit e islamit. Wa huwa ma'lumun ad-din bid-darura. Kjo është merr pjesë në detyrinë e domosdoshme që duhet ta di çdo musliman. Çdo musliman kur të ndonë mosë madhore duhet ta di se haxhi është një prej peshqit e islamit. Është domosdoshme wa yakfuru jahiduha. Ai thënë e mohon haxhin është kafir, nuk është musliman. Thotë nga Meja a.s. në hadith të ti dhe në baza jetëve të gjitha këto të regojë se haqë është obligim. E ku që mohon një obligim, për obligim nuk e ti qka, edhe mohon haqën, a njëri nuk është musliman. E pëse kërë obligim i pranon, se haqën e mohon nuk është musliman. E pëse këtë obligim të i pranon, së namaz e shqipë nuk e pranon, nuk është musliman. Pesh të jetë të islamën të është i pranon. Në fillim, për hirë të Allah, vizita i qabës, është obligim për ata që kanë mundësi ta mbrojnë këtë usnje. Hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam urdhëri ti dunia islam ala khamsin, islam është zhvitur me pesë shilla, një për ditë ka mash haxhi. Hadithi tjetër ai Johannes, wa farad Allahu alaikum al-hajja fa hajju, wa ilas Allahu ka obligim haxhin, krijen pa haxhin. Gjithë ato janë urdhër nga Allah subhanahu wa taala dhe pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E trejta kjo dhurim është shkak për faljen e mëkateve. Pejgamberi alayhis salam thot men hajja fa lam yafut wa lam yafsuq raja'at yawma waladathu ummuhu. Kush e bën haxhin dhe nuk flas fjalë të dukshme dhe nuk bën vepra të këqija, ai kthehet në vendin e vet i pastër si foshnja. Çfarë do të thotë si foshnja? Foshnja kur vjen ditë pas një gjuna. Edhe haxhiu i cili e bën haxhin me gjitha kushtet, me gjitha rregullat e tij, duke mos bën vepra të këqija, duke mos thënë fjalë të turpshme, duke rrugë gjuhën e tij, zemrën e tij, trupin e tij, gjitha gjëtirë, dhe e kinë haqën me gjitha rregullat e tij, a do të thejtë si kur atë për e kalinë të rënën e tij pas një gjëna. Si kur fosh një akullin këtë botë, kur vend këtë botë, dhe as një gjëna. El haqën më kefën e dhënubin më këtara fa problem, haqën i falë gjënubët të cilët, i ka më një riu para se qkojnë në haqë. Të cilët janë obligimin dhe Allah subhanu wa ta'ala. Borgjët e njerëzve nuk falë, nëse i kiti ku i borgjë ki pasë pra se në shumë në haqë, atë nuk ka falë Allah të alë, së është haqë i njerëzve. Anështë të drejta e njerëzve. Ta është njerëzit po do në njerë bon të menqër, atë shumë të ditër, apo shumë filozofa, e pa ta e këtajka. Në më shkasë kanë falë 15-16, ku shkojnë tja për një dhe të falë, të veshmi falë, herë një shimi, ku ku këtë miljarë të borgjët. Jo, kemë nuk është mrejko. Namazë ke shpesh, që e kemi cek, namazë për të falë Allah të arë, do është të falë shatë namazë. E për këtë, haqë, me grida haqë, në rrëgat e ti të falë në gjënohën, që i kipo para se me shku në haqë, jo të drejtat e njerëzve, haqë i njerëzve, por edhe falë në namazën, edhe e nuk të falë, ta është Allah i pa mëshinë në madhë, anë është mëshiruës, nuk e dina, por, si pas regullove, nuk falë. E nëse bandë një vje për të mirë, nëse Allah që të shantë të skutë zemë në dalë dhe fillon pasaj të falisht të namazë, janë të shka tjetër. U ka gjarë Allah një haqqë me zijet në lejësën të salatë, u lejë të zekati, në amë në salatë i aftë alë minu. Allah që të shantë në mund e ka vequ haqqë me të shka që nuk e ka asë namazë, asë agjerimi, asë një obligim tjetër. Edhe pse namazë është më më vjerë se haqqë. Falja namazë është më më vjerë se e krijarja haqqë. Se është një obligimi për të që, 5 herë në ditë duhet të falësh, të ofë, nëzët, i varfër, i pasër, i jemi, i shëndosh, i zëmur, duhet të falë namazin. Namazin është me i përshëm se haqë.
Por Allah Teala këtë veçori që ka dhënë haç nuk ja ka dhënë namazin, as nuk ja ka dhënë agjërimit të tjera obligime. Cila është ajo? Ennehu i kefir të kebali o sëfaj. Kryerë e atë që një ekipon dhe një gjëna, Allah Teala të faktë e farë gjëna të vërga me farën namaz dhe kinijet. Në më prej namazin namaz, të farën gjëna të vërga. Prej abdjesit abdjes, farën gjëna të vërga. Prej gjëmos, gjëmos, farën gjëna të vërga. Kurse gjëna të vërga, ndoja kërkojnë të orbe, me më më bendu të Allah Teala. Kurse haqit Allah Teala ka më një veqëri, që nuk e ka asnjonja për obligimeve, nuk ka hajtu në gjej për përshkën në hajtë që kanë pare për këti hajtë nuk rikë të dërë në dërë, ja. Se pak hajtë që është pashtim pak se e preshën, është njerës të prekën, po sot shumica ka mërë hajtë si loj pushim, në nështë si loj vizite, përshkën ka këti hajtë, po si kanë pare përshkën në hajtë. Po sot po më rritin që shkën në hajtë, dhej për hajtë për hajtë. I ka gjuat pasuri, ka shkur në haqë ka një dhja, o treja, o një mujtë sa ka një, a këti pa haqë. Pse e se shumica për ti nuk e mësojnë haqë. Nuk e mësojnë shkja rrëjtët e haqë, shkja pishë haqë, zinë që janë kushët e haqë, vaqivët e haqë. Po shkoj në kam barët që barët, një 20.000 kjera në gjepë, që e kje ma një vizit, ma shëllam tërtejse, ma shëllam vejtët bukra, sa interesant, haje, pje, sejnë e mene, atë e është pikpikje. E haqë e është kjo përgjitje shpikës se Allah subhanu wa ta'ala. Ti grish, kërkojsh halallaj me njerës për është me shumë në haqë. Që o falësh njerëse, kërkojsh falët për tëve, të pregatitësh me shpikët me trukë të shkojsh në haqë. Të shkojsh në haqë të akna që zekën tonë dhe shpikët të tanë. Jo sirin me mi po në tërtejse lartë, me të kaldur një mujë më abese që farë në tërtejse kështë. Jo me të kaldur një mujë më abese që ka kam hongre, që kam pi, e që farë rotije, që latije, dhëtije, pasmëtije, këtë disa ije. Por këna që shpirtin në tanë, këna që zemën tonë, se që ka pa në hashtë në meke nuk i kje për kullë në botë. Që ka pa në Medine, Gjamia për nga Reza a.s. dhe të nështë një vërrosër kresa me më dashër Allah, Muhammed a.s. E përgët, përgjitë të tijë se Allah, të këtë më në bëjë, ka Allah me në bëjë, pëndohën të Allah, sepse haqë është shka për më të falë gjënat e mdoja dhe gjënat e forta. Pra i thuj, ju përgjitë të tijë sënde, Allah, ju përgjitë të tijë sënde, ju përgjitë të tijë sënde që nuk e ortak, nuk e shok, o Zot, ju përgjitë të tijë sënde. Dhe të të sëndon të shka dhe në jetë mirësi, pra ndaj e fëmderim të akon vetëm ti që nuk e ortak, pra nuk e shumë. Pra lebejk Allahume, lebejk, lebejk, la shirike, leke, lebejk, inë lhamde, u njërme, dhe leke, u elmur, la shirike dhe. Me këto fjale madhuran Allah subhanu wa ta'ala, një përgjigje është tijës të ti, por asaj tijë e përgjigje me zemër të pasër, me shpirë të pasër. Dhe të ku pëndu të Allah subhanu wa ta'ala. E këtë të shkojmë në haqë sepse kja dhremë në shpëton nga dënimi që pasojnë ata që nuk e krinë këtë obligim të Allah subhanu wa ta'ala. Mosbire e haqë në gjuna ima, ku shkohë mësi, ku shkëpjëson kushtët dhe nuk shkojmë në haqë, a njeri ka bon gjuna të ma, nëse vdes po pëndu pashmu në haqë, në vitën e haqë, në vitën e tjera, nëse nuk e krinë atë haqë dhe vdes për një këtë obligim, ka punë gjëna për gjënojë të mdoja, sepse në një për i peshtira të islami. Shkojnë në hasët të është njëri për adhurime më të vreshme dhe për jetën e ashme. Nuk ka vetëm për këtë botë, është për botën e ashme, kja adhurim i ka për jetën mdoja për nga mejra dhe islam kër është pjetur, si në është vje pra me mirë që mund të po njeri për nga mejra dhe islam dhe të imenu bilahi më rasulin, besimin e Allah dhe të dërguar në ti. Pra kjo më këtë di kjo është kulmi i vepra të mija, se pra këtë nuk pranojnë tjere. Pra është vjetë për nga meja dhe islam, cina është puna me mi që e pa njëriu, do të imenu bilaj më rasulli, besimin Allah të dërguar e ti. Kile thumë me mada, pasaj qka për nga mele Allah, do të el gjihadu fi se mili la, të luftojsh në rrurën Allah, të manjsh gjihad. Kile thumë me mada, pasaj qka për nga mele Allah, do të për nga meja dhe islam, haqë më bëru. Haqë i pranuar. Haqit dhe voqëm. E për nga meja dhe isra për këtë haqë, i cili haqë është haqë i pranuar, i këkri pa gjunohet, pa gabime, për nga meja dhe isra më thotë, në haqë më mërur, lejse dhe mu gjëzërën, illa gjënë. Haqë i pranuar, haqë i më mërur, nuk është për në tjetë përvesë të gjënëjtë. Pra ku shkosh në haqë, ki kujtesë, nga fjallë,
Ki kujdes, në vje për tjera me gjithira që i ban. Ki kujdes, rruja zemën tonde. Mos fol fjalë të këqija, mos ban vepra të këqija, mos ban vepra që nuk i takojnë një muslimanit, po sidomos në hak. E nëse ki pasaj me rregullat, me forcën, me vaxhimin, me sëlin, me gjitha, e ki në haqin, kur thejsh për haqin, thejsh si kur atit kur ki lindur pas një gjëna. Nëse ki në haqin me brur, shpërbimi ti janë shpër nga mejra me isë në më thot, anë që ne. Pa për kështë shkojnë edhe muslimat në haqë, sepse të ramash urdhër e Allah, urdhër për nga mejta me islam, anë shka ka që më të falë që në të mdoja, edhe nëse ja, e pra e krinë këtë obligim, ashtë nësë ishë nga ka urdhëru Allah të ala, atëhele është haqë i pranuar dhe shkërinit ti të ramash në një. Po është të dobi tjera përveç dobive fetare, përveç dobive fetare, ti ka haqë i ka dobi tjera shëqërore, në po ka dobi historike. Një për të në është dobit historike të haqit si që janë vendet e shenja, shenja, është Mekja, është qyteti ku alitë Muhammed a.s. është qyteti ku ka fillu të rëzbret Kurani, shpallën e Kurani. Është Tjabja, shtëpia ndërtuar, e para shtëpia ndërtuar në Tur. Pra është Tjabja. Kodrina, Safa dhe Marwa, të cilën a i kujtoni Ismail a.s. me nanën e ti, kër Ibrahim a.s. e la Ismailin a.s. dhe haqqinën në në ti në Mekke, kër nuk ishte atër asbanur, nuk ishte asjabja, nuk ishte njeri të gjallë atë që jetonëte. E i datë vetëm atë, për Allah që të shanë mu, dashit i në atë vend pasaj të zhvillohet një jetë e re, të fillohet një jetë e re, ku Ismail a.s. dhe burajt e ujë zemzimit dhe të fillon e fisë të rabë të vinë atë vend, të banojnë, të jetojnë dhe filloj një jetë e re në atë vend ku ishte shkretin, pa banur, as gjon, as kuj, as pep, as kur gjon. Dhe Allah që në shanë ta është që në këtë vend, pra të zhvillohet jetër dhe ati Ibrahim a.s. me gjallet i Ismailit, të ndërtojnë gjavën, po ati të të vizitojnë me miliona e me miliona njështë pas Ibrahimit a.s. Po ashtë në të është Arafati në Mekke, Arafati të nga i kujtonë, kur takimin e babës e njerëzimit, Adimit a.s. me hafën, grunë të ti, nane njerëzimit, pasi ti zbritë në brejqenetit, njënë shpiti me një vend, jeti me një vend tjetër, dhe o taku në Arafat, njënë prej mendime, se tisa mendime që jetë të ikon tjetër janë taku, por në fjallë Arafat dhe të thotë Arafe, njoftim, e për këtë thonjë atë janë shnjoftu, apo janë taku, Adimit a.s. dhe hafën. Pashton të jatë haqit e vizitojnë muslimat edhe Medina. Medina për nga mejtë a.s. ku është përngull dhe ku më forros për nga mejtë sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe pse kjo nuk është prej kushet të haqit, Medina, që të ejti për nga mejtë a.s. vizita që amisë të ti, nuk është prej kushet të haqit. Por tjetartë, ja kam bashkan gjithë këtë vizit haqit, shka përse muslimonin, diku shka përse njerë në jetë të shkojnë nga haqë. Do shë apërmet, do të ditrivesh kërë nga. Por ata që nuk kanë mundësi të morin uthtimin, të vizitojnë gjamine për nga mejtë dhe isë kanë special për i vejtë të tire, do shë asë ka mundësi, e kur shkot në haqë, kanë bashkangitë dhe vizitën e Medinës, gjamine për nga mejtë dhe isë kanë. Edhe në këtë uthtim, e krynë haqën, edhe shkot pasaj vizitojnë qitetën e për nga mejtë dhe isë kanë. Nësa vizitojnë para se me pon haqën, në barët që që kanë organizu haqën njërzit, por, djetarë që kanë bashkangit këtë vizit, vurët në pengamejt a.s. gjamin në pengamejt a.s. haqët të njeri u cilin njëhen në jeshtë në haqët, e pasaj nuk i vend mësia që të shkëta vizitën gjamin në pengamejt a.s. e kanë mund që ku të krysh haqët, që kështë të vizitojsh edhe gjamin në pengamejt sallallahu alaihi wa sallam, e ku mështë të vizitojsh pengamejt a.s. kuraj në kanë mësu, dhe i ka qenë shkaktarë që një të lëzumë dhe në e mësojë të vërtetën, në largumë nga për vërtetën të vërtetën, dhe është mësu se njërzimit vullë e gjithë për nga mërëve, a i cita ka thonë, mërëni haqin, mësojnë haqin prej mesë, që të si e ka më haqin, mësojnë prej meja haqin. Pra në haqin kërë krimë e krimë, ashtu se që ka mësu për nga meja së të pohëm a.s. Namazin, Ramazanin, obligime tjera, i bënë si që ka mësu për nga me sallallahu aleyhi wa sallam. E të bata morali, sjeli a mirë, na e mërën nga për nga me sallallahu aleyhi wa sallam. E ashti për nga meri Allah, ti dashri Allah, thot, kush ma viziton vurin tëm, kush a viziton vurin për nga me sallallahu aleyhi wa sallam, thot ati ju ka mërën obligim, mu ka mërën obligim të ati ti bënë dërmjëzim në ditën e gjikimit. Menzana pabri, vëgjë vetëm u shëtë arti,
kush ma viziton në vorin tem, do të ati ka po obligim, pra e kam për të ditë i banë shepat ati në ditën e gjykimit. Pra kjo është një vepër e madhe, edhepse ata gjerë e luftojnë këtë vizitën e vorit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ata të nuk e dinë vlerën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa për ti në thujë edhe në shqipë, me shku me vizitu pejgamberin alaihi wasallam, direkt vorin e ti, a i ka vdek, pejgamberin alaihi wasallam, ka vdek, por vdekja ati nuk është si vdekja e çdo kujt tjetër. A i ka ndru jetë për i sakuet në atyre, por ato për nga mërë të Allah janë të gjallë në vorët e tire. Jetoj në vorët e tire një jetë që vetëm Allah subhanu wa ta'ala e din. Për nga mërë a.s. hadithët hadith të tina ka mësu se thotë në qëmi salavat, se salavatët për shëndit që mi dërgoni mua, thotë ka me lajë që mi përsila të salavatët. Në ditën e gjumë, kur të më qëmi salavatët, thotë direkti të gjoj për shëndit të jua në vorën tem, dhe me thonë është një gjallë. Ne ku shkojmë të vizitojmë vorën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a janë të gjallë aty për ta përshëndetur, sepse në mbija u ahjam fi kuburim, pejgamberi janë të gjallë në vorët e tyre. E kjo merit e madhe, këtë fakt i madh që e ka muslimon të vizitojmë pejgamberin alaihi wasallam, atë dashurinë e flakë që e ka që nuk e ka pa, nuk ka jetu në vorën e ti, po bile ta viziton xhaminë e ti, ta viziton vorën e ti, sepse vetëm vizita vorë pejgamberit alaihi wasallam nuk të kupton se ki bon haram apo ka bon ki bon shqip. Pa mur pasisht, është njerë që ka ban dikushi, ban gabime, të i ban gjinojnë, ne nuk po flatë që ka ban dikushi, se për ashton njerë që kështë përdojnë edhe gjamina së një mëshirë, një gjamina, njerë që kështë përdojnë edhe haqen, nëse ndalujmë haqen, njerë që kështë përdojnë punë të mira, nëse ndalujmë punë të mira. Në islam duhet të shikon në bazë, në esenjës të islamit, a le jo, nuk le jo kjo vepër. Me islam dhe jo të vizitë e gjamisë për nga mejtë në islam. E të është mërë e rëplonë në direkt special me shumë të vizitoj gjamile për nga mejtë në islam. Vërën e për nga mejtë në islam, kjo është në joshme në islam. E të cëtë atë të cëtë të armesh të cëtë të luftojnë me të modhe këtë, të nani, pra, vizitoj gjamile për nga mejtë në islam, e në qatë rrugë vizitoj dhe vërën e ti. Ama mëse pa njetë për këto, po shqipë vizitoj vërën e për nga mejtë në islam. E Bilal Habeshir, që ka ndodhe me të nkurishën në Shamë? Kërë largu prej Medinës, kërë e pa në mundër për nga mejnë a.s. Kërë i tha, o Bilal, qëka është kjo thëtësi, a nuk e përmadhu për neve? Në mundër e pa për nga mejnë a.s. Bilalin, u gjullë në njësë e për devë dhe unisë për në Medinë. Ku shkoja? A shkoj direkt në mundër për nga mejnë a.s. Nuk shkoj mi vizitu sahabët, apo familë për nga mejnë, apo filan veti kujtuja të kujtime që ka jetu në Medinë. Por shkoj direkt në mundër për nga mejnë a.s. E ka shumë sahabi tjerë që kam do dhe bëjumë në nësari për shku të vorë për nga mejtë a.s. E ka fuftin e ti në dhejë në vorën e për nga mejtë a.s. dhe ka fitu të qajë me të mandën. Erë në bëtëmi dhe i tharë, o të finatë të tërë, diçka i të bonë. Pra përse ki nuftin e shumë në dhejë, e bëjumë në nësari thot, e bëjumë në nësari thot, unë ka marrë të ajë cina është më nida në dhejë, nuk ka marrë për dhejë. Ka marrë të vizdoj për nga mejrën e Allah, nuk ka marrë të vizdoj dhejë, se dhejë ki ku dojë në botë. Do të le kam të gjupe nga mejnë ale islam duke thonë, mos tjali për islamin, kur atë kam në dorë, ata të diturit, por tjali për islamin për e morin, për e kapin në dorë të patiturit. Nësot me të modet njështë të patiturit e kam kapi islamin, ka mësuj një islamin, funin për islamin, edhe i bon njështë a qafira, mushika, që mos, vetëm se, shku një vizitun për nga mejnë sallallahu alaihi wasallam, vërën e ti, apo dhe gjamin e ti. Për nga mejnë ale islam është një qalë, në vorën e ti, a i ndëgjohë për shëndit të tona, a i vetë ka të regu Muhammed a.s. ku thot, jetë e ime është për të mirë e juve, është në dobinë e juve, po edhe vdekja ime është për të mirë e juve, po se mu më parakitën vepët e juaja, në vorën tim, do të kërë nëse është një vepër e mirë, e falenderoj Allah subhanu wa ta'ala. Por unë me këtë të shërbojnë vepra të mira. Por nëse e vjetë një vepër që e banë jo të një vepër të keqe, do të në përbëjnë të i forma e të Allah subhanu wa ta'ala për juve. Pra jeta edhe vdekja për nga mejtë ale islam është të dëbishme për neve, dhe më thosht e mi për neve. Nuk drishon me rita vlira për nga mejtë ale islam. Me vdekjën e ti nuk paksohet. Dhe nëse ka vdekjë për nga mejtë ale islam nuk, dhe me thonë se i ka hum vlira atina. I ka nuk meritër, i ka hu pa e posti që i ka pas për nga mele a.s. që për nga mele a.s. Jo, i njejtë është për nga mele a.s. Nëse mërë një shenjë mërë tjapën, tjapën të gjithë të dimë se është e bekuar. Anë shkën të bekuar, ka bekuar Allah subhanu wa ta'ala, në baza jetë dhe hadithë të për nga mele a.s. Por nëse i hjehme në ndërtejsen,
ato murët e qapës, e shkatron dikush, vetë shkatron, dhe pse shkatron gjatë historisë, ka pas gjatë historisë a shkatru qapja. Po tu nga mbejtët e begume. Dhe sa du shekja të murët e të gurësit e qapës, vetë si vetë nga shqip begume, ka begu Allah subhanu wa ta'ala. E në basë ati të pejgambetën e selam, muslimoni ashtë Allah subhanu wa ta'ala me mirë se qapja. Një musliman i thjesht i rëndon, ka vjetë Allah të alë më shumë se qapja. E shka me ndojë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ndjesa me dashur dhe me mirë Allah subhanu wa ta'ala. Ai me vdekjen e tij, nëse ka dorë për kësaj bote ka shumë në ahiret, a ka ndryshu me rritë të ti dhe mjerë të ti, asfa. E përkën, a janë shkë i gjallë, apo ka vdekë, ka kalu në botën e tjetër, pejgamberi dhe islam i ka njëtët me rritë, njëtët të vjera, dhe Allah subhanu wa ta'ala, a janë shkë pejgamber, a janë shkë mëshirë për të gjitha botërët, a janë shkë i dorë shkë Allah subhanu wa ta'ala. Por të ishën të sa fjarë lidhe me haqim, dhe të ka të fulles shumë për haqim, për të bitje të haqim, që shtamë Arafati, Medinja, Mekja, Kjabja, por i ka të dobi tjera shëqirore haqi, sepse në haqë njerëzit e një pa, finë prej 4 anëve të botës. Edhe njerëzit të akur me loj-loj njerëzit në Kjabja, apo në Arafat, apo të ke kri haqin. Një të akur me njerëz me kulturat të ndryshme, edhe lidhët vlazëria islamin e cilë është të dhe Allah të arinë me një këllëzve, musliman që janë këllëzër, ati të akur një bari dhe i zion, ati të akur në Arabi dhe i Arabi, ati kulturët të ndryshme afron me zvetit dhe njëftur me zvetit. Kjo është këllimi një për këllimit të haqës e pse ka të bishë qërore. Ti si musliman shqiptar njëftur me një musliman Arab, ti si musliman shqiptar njëftur me një musliman i Indonezijës apo i Afrikës i vendet të ndryshme të botë. E jemi shku në haqë atë dhe më ndi vetën të ma të kushin, më ndi vetën unë e atë kush jam. Jam shqiptar, apo unë jam gjerman, apo amerikan, musliman, se ti shka. Të kjetë janë të parapar. Në Arafat, Arafati është një shenje cila në tregon se ka është El Hashru. Kërës rindjallë njërë ditë në gjikimit, ku të buë në ditë në gjikimit, Arafati në i përkujton atë ti. Se në Arafat janë kjetë të parapar. A jemë bret. A i pasra, i fafri, e kushe, i barda për i zi, në Rafat janë krejë të barabar. Janë të gjithë me një vend. Ska me thënë të kushë nësë të porinë hotel, në hotel me shtatia, këti me sajinë. Po gjithë dërë më po në Rafat, se për nga mejra dhe islam dhët, el haqju a Arafat, haqë janë është Arafat. Pa Arafat nuk ka fa, e në Rafat janë të gjithë të barabar. E për këtë, nuk duhet një rritë të ndihë vetën më të kushë, maj masë të kushë tjetër, por a i cilë është maj mirë të Allah që të shama është maj të poqme. Në ekrame ku maj të Allah jetë haku, maj mirë për ju është të Allah është, a i cilë është maj të poqme. E lusim Allah subhanu wa ta'ala që ata që e kam bërë jetë haqin të shkujnë atë vend, të vizitojnë qabën, të kikës shkirtë të këto plikime, cilë është një për këshirë të islamit, ata të cilët nuk kanë mundësi, inshallah ta'ala janë mundëson, që shkojnë të aknoqen zemë të tjilë, shpirë të tjilë, sikë të tjilë, dhe ki patë në vendje ku ka jetu Muhammed a.s. ku ka zbitë Koranit, ku ka jetu ato njërës të mëlloj, a i ari cina është i përzim me frimorën e pengamet a.s. dhe ari ka është e ka beku Allah subhanu wa ta'ala, inshallah ta'ala në mundëson të tjilë me shkojnë atë vend, të aknoqen me shpirë të në zemën dhe sinë të tonë, dhe ata që shkojnë një shala shkojnë dhe këthejnë me haqë me brurë, me haqë të panurë dhe Allah subhanahu wa ta'ala dhe në fundë të lusëm Allahum kur të darën për i kësaj botën, të darën të këtë dhonë fjallën e shkotimit, fjallën la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, walhamdulillahi rabbil alamin.